Disa ditë më parë në media qarkulloi lajmi se këngëtarja e njohur Maja Elicka dhe bashkëshorti i saj janë përfshirë në një konflikt, sipas një dokumenti që qarkulloi më një herë në media. Maja, emri i vërtetë i së cilës është Fatbar, dhe është pajisur me urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës për shkak të dhunës nga bashkëshorti i saj. Pas tyre lajmeve, ish bashkëshorti i Majës Arben Shajubi, origjinë nga Fieri në një intervistë dhënë së fundmi ka hedhur poshtë do deklaratë të këngëtares, teksa mohon të ketë ushtruar dhunë ndaj saj. Ai shpreh se prej vitesh nuk jeton në Shqipëri, por në Itali ku punon si arkitekt. Dhe nuk ka asnjë mundësi të dhunoj fizikisht apo psikologjisht i shgruan e ti Majen. Sipas tij, si gjatë marrëdhënies së martesës dhe pas martese, ai kur nuk ka dhunuar apo qoftë të ketë pregu një fje floku të ish bashkëshortes së tij, teksa shpreh se vetëm gjë që e lidhat me këngëtarësh në djalit tyre. Më tepër Beli shpreh se ka heshtur dhe gjithmonë ka menduar për të mirën e djalit dhe është munduar që konflikti mes tyre të zgjidhet me mirëkuptim dhe përmes ligjit, por sipas tij e gjitha kjo luftë bëhet për djalin dhe vilat e çiftit që janë në komplekse rezidenciale.